Një moment historik në Shtetet e Bashkuara. I may be the first woman in this. Mund të jem gruaja e parë në këtë post, por nuk do të jem e fundit, tha nënpresidentja e zgjedhur. 56-vjeçarja Harris falenderoi presidentin e zgjedhur Joe Biden dhe votuesit që e zgjodhën atë për të bërë gruaja e parë me ngjyrë dhe indiano-amerikane që do të shërbejë si nënpresidente e Shteteve të Bashkuara. We've had women at the Supreme. Ne kemi pasur gra në gjykatën e lartë, kemi Nancy Pelosi si kryetare e dhomës së përfaqësuesve në Kongres, por asnjëherë nuk kemi pasur një grua në degën ekzekutive si nënpresidente. Dhe jo vetëm kaq, por kemi një grua me ngjyrë, një grua nga prindër emigrant, që erdhën në këtë vend për një jetë më të mirë. Vajza e një nëne indiane dhe një babaj jamaikian, zonja Harris lindi në Oakland, Kalifornisë. Një pikturë murale e saj është tani në shkollën ku ajo qohej me autobus si fëmi, si pjesë e përpjekjeve të integrimit racor në Berkeley. Ajo theu kaq shumë barierat të ngurta për kaq shumë gra. E diplomuar në Universitetin Howard, një kolegjë përbërë kryesisht nga student me ngjyrë në Washington, zonja Harris u bë prokurorja e parë grua me ngjyrë në San Francisco në vitin 2004 dhe më pas prokurore e përgjithshme e Kalifornisë në vitin 2010. Gjatë protestave të lëvizjes Black Lives Matter këtë verë, disa përfaqësues progresist u ankuan se zonja Harris kishte qenë një prokurore shumë e ashpër, kishte marrë pozicione kontradiktore mbi dënimin me vdekje dhe nuk arriti ta mbante policinë përgjegjëse për sjellje të ashpra. Kamala Harris për herë të parë hyri në histori në Kaliforni kur u zgjodh në Senatin Amerikan. It's important that people see people. Është e rëndësishme që amerikanët të shohin në pushtet njerëz që duken si vetë ata. Kamala Harris, e cila flet shpesh për rolin e saj si teze dhe nën e fëmijëve të bashkëshortit të saj, është e martuar me avokatin Doug Hemoff, i cili tani do të jetë zotëria e dytë. Dhe ndërsa puna më e rëndësishme për një nënpresidente është jetë gati të marrë rolin e presidentit nëse është e nevojshme, analistët thonë se Kamala Harris mund të trumpetojë arritjet e saj historike. Ajo mund të jetë një grua shteti që do të përfaqësojë Shtetet e Bashkuara jashtë, por mendoj se ajo ashtu do të udhëtojë kudo edhe brenda Shteteve të Bashkuara për të përhapur simbolikën e asaj që po bën. Një rol i ri global në shtëpinë e bardhë që po festohet deri në gjysmën tjetër të botës, në fshatin e paraardhësve të saj në Indi.